me ty Qipa te kjo. Jam dakord me kolegun se fakti është që një funksionar i lartë publik ose numri 2 në qeverie që akuzohet nga një prokuroria e posaçme me 16.000 faqe, që thot kolegu që duhet ishin 16 faqe dhe me rikualifikim të veprës penale, ndërkohë që me 11 herë, të paktën ndjenjën time, për të njëjtën vepër, e cila mund të rikualifikohet ndryshe, duhet dhënë autorizimi dhe s'ka se si mund ta justifikoj mosdhënien e tij. Paktën këtu kam qasjen time dhe absurde mosdhënia autorizimit, jo vetëm ligjërisht, po dhe moralisht. Po. Tani çfarë ndodh me çështjen e fjalës? Nga lajmi sotëm, se ajo është ezauruar tashmë çështja e mosdhënies së pëlqimit. Pritej një goditje në thonjza nga ana e prokurorëve të posaçëm. Tani prokurorët e posaçëm i kemi vënë atje si është shpreha, më vure prift, mos më ruaj mjekrën. Tani kemi vënë atje për të bërë drejtësi ose për të bërë hetimet e kësaj natyre, me metoda speciale, duke goditur korrupsionin në nivele të larta, duke goditur krimin e organizuar, duke marrë mbi supe dhe mbi familjen e tyre kërcënime në përditshmëri nga ana e bandave ose nga ana e pushtetarëve që thonë po erdhe ke unë, mos guxo të vi ke unë se unë telefonin si ja jap, thot kryeministri që jep shembullin e gjithë qeverisë. Tani më falni pak, kjo është një lojë shah që Spaku ka bërë lëvizjen e tij të radhës. Që do thot duke bërë kontrollet e familjarët e zonjës. Tani nuk e di se çfarë do gjej, po ndërkohë pista e hetimit është përhapur. Domethënë hetimi me metoda speciale të Spakut ka shkuar deri te familjarët e zonjës dhe mund të shtrihet dhe më tej. Dhe pritja dhe shtyrja e fatit hetimeve nëpërmjet pritjes së letër porosive në shtetet që avokati tha, mbase nuk e di edhe në shtetet tjera, do mund të ketë material shtesë për Spakun, besoj, derisa nuk është se u zgjua një ditë dhe çoi këtyre shteteve letër porosi. Ka indicje të mirëfillta të karakterit të dyshimit të arsyeshëm. Për sa i përket klasifikimit të veprës, kemi të bëjmë në këtë rast hetim pasuror apo është në vazhdimsi të hetimeve që ka patur më parë? Shikon, nuk kemi në mendimin tim në momentin nuk kemi vetëm pistën e hetimit pasuror. Hetimi pasuror është domethënë i bashkëngjitur me atë që janë veprat e kryera nga zonja ose për cilën zonja është e pafajshme deri në këtë moment. Dyshohet se i ka kryer. Ajo, familjarët e saj, bashkëpunëtorët e saj dhe gjithë të tjerët mbase. Po fakti është që hetimi pasuror është pasojë e veprës penale. Nuk është vepra penale në vetvete. Nga vepra penale kanë ardhur pasuri që ti ke krijuar në mënyrë të jashtëligjshme. Dhe për të cilat Spaku do procedojë me sekuestrimin në të nesërmen ose dhe me konfiskimin e tyre nëse do rezultojnë nga aktiviteti i jashtëligjshëm i zonjës apo i familjarëve të saj. Okej. Qipa, kjo çështje politikisht vazhdon të jetë një kryq për mazhorancën, një kryq i rënd? Po është një barë. Dhe duket sikur edhe lëvizjet e brendshme të PS-s sikur burojnë nga, le të themi, çështja Balluku. Shiko, ajo është një barë edhe morale po dhe politike, nuk ka asnjë diskutim. Vese ka diçka. Nga momenti i parë ku u shpall, le të themi, kauza e akuzave ndaj zonjës Balluku, deri në momentin që po flasim, ka një diferencë edhe si peshë specifike e mbajtjes së çështjes në debatin dhe diskutimin publik. Por vetëm një gjë, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, që në mënyrën se si është ndërtuar dhe rrjedha që vazhdon të ketë procesi pavarësisht nga kurbat e ulura apo të ngritura, ka hyrë në atë që quhet një proces i pashmangshëm, procesi juridik. Dhe ky proces juridik që më lehtësisht zotrinjt e interpretojnë për shkak të profilit dhe përkatësisë profesionale të tyre, detyrimisht do të imponojë një vendim politik. Apo rikthehet kërkesa për autorizimin, apo një mënyrë tjetër, kjo është një çështje që mbetet për tu parë. Sado që të zgjatet dhe të mbetet në kalendat e procedurës, është i pakapërcyeshëm, si akt dhe si moment, që do të thotë statusi politik, mandati në rastin konkret, prej deputetëve